أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله në falenderojmë, paqja dhe mëshira qoftë për të dërguarin e tij, pejgamberin ton Muhammedin alayhi salatu wassalam. Vëllezër dhe motra, assalamu alaikum wa rahmatullah. Zoti qoftë me ju, Zoti ju nderoft kudo që jeni. Allahu xhalla shanuhu na boft khairet. Allahu na udhëzof në rrugën e drejtë, na mundsof të jetojmë ashtu siç është ai i kënaqur dhe të dalim nga kjo botë me iman. Jemi në dersin e bazave të dispozitave të fesë, argumentet bazike të dispozitave të islamit, duke shpjeguar hadithet të cilat pejgamberi ynë alayhi salatu wassalam i ka përmend dhe i kanë shënuar dietarët eminent në librat e tyre të hadithet. Prej këtyre haditheve sot do të flasim prapë në kapitullin e para namazit, në kapitullin e pastërtisë dhe në kapitullin që ndërlidhet me abdesin dhe gjithsesi edhe namazin. Kemi për qëllim hadithin e Abdullah ibn Zeid al-Maziniyut radhiyallahu anhu, i cili thotë se dikush erdhi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe u ankua sikur po mendon që po i prishet avdesi. U ankua sikur po i del diçka nga vendi ku kryhet nevoja e madhe, do të thotë po e prish avdesin me gazra. Domthon u ankua se i kishte bën një lloj fiksimi. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kuptoi që kjo është vezvese e shejtanit, domthon është çështje iluzionit. Edhe e këshilloj me një këshillë e cila edhe u mor rregull deri në kiamet në dispozitat e shariatit. Tha pejgamberi, e këshilloj mos u largo nga namazi, mos u largo nga namazi, nëse ndjen këta, mos u largo derisa tasma'u sawtan aw tajidu riha. Derisa nuk ndëgjon za ose nuk shikon, domethënë nuk shijon, fal. Erë, desa nuk dëgjën za, është për qëllim, dhe në thot, gazrat që dalin me za. E kreme kumullah, qofshi të ndëruar, Allahu ju ndëroftë dhe kërkoj falje për këtë shprejhje. Dhe më thonë, desa nuk dëgjën za, me gazrat me za. Ose deri sa nuk dëgjën erë, me gazrat të cilat dalin nga njeri, por nuk kanë erë. Mirë. Tha, deri sa nuk ndodhen këta, ti vazhdo në namaz se jenë regull. Imam Nevevihu rahmetullahi alaihi thot, me këtë hadith pejgamberi ynë Muhammedi alaihi salatu e salam e ka vendos një regull bazë në kret islamin, në të gjitha qështjet, si të pastërtisë, si të namazit, si të jetës, si të shitblerjes, si të martesës, etjer, thot, i cili të regën se gjërat duhet me ilan në bazë, gjërat duhet me ilan në origjinë, ashtu si që janë, deri sa të kesh argument sa ato nuk janë qështu. Jo vetëm thjesht me paragjykime, me dyshime, se mos mu ka prish abdesi, mos mu ka prish namazi. Për këtë sebep, nëse ki abdes, edhe sigur të pëdin që ke marrë abdes, edhe këtë dyshu, marrë a kam abdes, a kum prish, jeti në origjin, këthesh në bazë, ti ki abdes. Se thjesht ke dyshime, ke paragjykime. Ke hyn namaz, edhe ke dyshime, mos e prish abdesin, mos mdul diçka, derisa nuk ke një zhurmë, as nuk ke nuhat erë të keqe, ti ki abdes. Ke hyn namaz, edhe jenë në reqatën e tretë, po dyshën, mos jenë të katërtin, ti bedin që jenë të tretin, po mos jam të katërtin, atër vepran në bazë të asaj që je i sigurt. Je i sigurt se jenë reqatën e tretë dhe vazhdo në falë edhe një reqatë. Martesa, njëri është i martu me filan grun, edhe rastisht dushan, mos i kumë thonë në i fjalë e cile e shkurërzan grun, ata ma, ata lëshoj, a u dhubila, qëfar? Thotë jo, ka dalë se, une dispozitën e kësaj qështje e kam se ajo është gru, gru e jamja, edhe nuk shkurërzot, vetëm thjesht pëse kumë fillu me dushu, mos i kumë thonë rastisht në i fjalë e cila e shkurërzan ata.
Pra kjo është origjina e çështjeve. Po këtu duhet ta kem parasysh tani pikë tjetër, kur e përmenda të pastërtia. Nëse ti e din që ke marrë abdes, po je i dyshimt, mos e ke prish, atër ti kthesh në origjinë aty ku je i sigurt. Mirë për kundër ta, nëse je i sigurt që e ke prish abdesin, ke shku në nevojtore, ke kry nevojë dhe je kthy. Tash, mas gjysë ore ose një ore, po vjen vakti namazit, tash fillon me dyshu. Kesh në WC, po mos mora rastësisht unë abdes, mos mora rastësisht, qëfar të imi për deri sa alojë në dyshim, se dina ke mara jo, kthehesh në origjinë. E origjina jo të është, jo, unë e man men kërë jem konë me kry nevoj, ama s'pe man men a ku marë abdes, atër s'kam abdes. Sepse origjina është që s'kam abdes. A nëse e din sigurt që unë e ku marë abdes, pe man men kur ku marë abdes, në cilin ven mora, qysh, po tash për dyshe, mos e kum prish, ja, kthehesh prap në bazë, në origjinë, jo, kam abdes. Nuk e kum prish abdesin. Sepse s'pë më kujtojt prishja, apo më kujtojt sigurt marja. Kështu pra, duhet besimtari me qenë i bindur edhe me vazhdu, do me u këthy në bazë. Por, nëse ndodhë që asë nuk e din a ki abdes, asë nuk asë ki abdes, së për të kujtojt asë njona, atë normal për siguri, se do më thonë i ki 50-50 kështu po theme, për siguri marë abdes. Po nëse e din do më thonë sigur që ke marë abdes, atëherë s'ke nevoj me dyshime. Edhe namazë. Nuk e din a je në rëqatën e dyta, në rëqatën e tret, asë njën asë pëtë anën, si kur far argumenti, kur far, dhe më thonë, shka që ndimëse, për me të anu ka dyshe ose ka treshe, në këtë rasë ulemat kanë thonë shkon ka numri maj vogël, se si e i sigur të ka asë njëna, shkon ka numri maj vogël, ka dy rëqatëshe, edhe në fund, masë si t'i falë këtë rëqatë, dhe më thonë, e bën bën se vese çdo në dhe edhe jep selam. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dasht me ne hek dyshimet në këtë hadith për ata të cilët janë namaz, edhe na kemi raste ku njerëzit i myt vezvesja në pastërti po edhe në namaz. Në namaz i myt vezvesja e abdesit. A kanë abdes, a s'kanë, a mos e prishi rastisht. Pashtu i myt vezvesja sa reqati kanë falë. Zatën shejtani, me ato, më thonë, cytjet e veta që ja qënë njerën në tru, nëse e gjenë këtë derë qelë, e shkatron njerën. E shkatron njerën, për këtë sebep, ti vetëm e bënë origjinë vendosë, jo, kam abdes, sepse s'kam dëgju as zhurmë, e as erë. Më thonë, që e kom prish abdesen edhe vazhdan i sigurt në faljen e ati namazi. Kjo të alargon ty vezvesen. Edhe me kalimin e kohës, mas një jave, mas një muje, dy muje, fillon me të hek kjo vezvese. Se shkon, dhe më thonë, të e hum betejen, të e hum betejen shetani, edhe largohet, dhe më thonë, largohet ma nuk e nga cman besimtarin. Edhe të pasërtia, nëse ke marrë abdes dhe din kur ke marrë abdes, mësre me dyshime, a mora, as mora, hajtë ma mirë për marrë jo, se mas gjusuar apet kemi thonë të njëjtë në gjanë. A mora, as mora, jo për marrë edhe njëherë, mas apet mas një orë edhe kështu do të duhesh më nejt me marr për çdo namaz bën ki 5 herë ose 6 herë ose më shumë ose më pak abdes. Për këtë sebeb origjin e besimtarit kthehet te ajo që e din më sigurt, edhe te çështja për shembull e rrobave. Mos i kam të dyta, mos anej mos kënej. Sigurohet një herë edhe më nuk kthehet në atë meselë për shembull hyn namaz, a thuj pata rrobat e pastra apo si pata mu qu me prish namazin pa nevoj e me shku edhe njëherë nevojtore dhe mu kontrolu e apet kthehu a mora tash abdes për zdytja jo. Këto e njëra cilat nuk i do Zotë Gjeleshanu. Ti vepran ma ato që je i bindur, ma ato që janë në origjin qështje dhe ma thonë bazike kthesh aty ku je i bindur, edhe rrin, ndorët Allahu të lën Gjeleshanu, edhe në momentin që për shambull e din që e në reqatin e dytë edhe je i dyshim mos jam tretin, rrin në rëqatin e dytë, do më thonë e din që ti po e din ma sigur që je në dytin, po nuk e din mos jam tretin, të wakëll të Allah i thushum shteta në Zotin e Zogjel edhe jam dytit. Këtë që është e ulemate kanë thonë edhe të ushqimi. Je ullë në sofer me angër buke edhe nëse pëtë anon menje që a ke bo bismillah, jo thu bismillah, edhe në gjysë të ushqimit e ule u akhira hu bismillah në fillim edhe në fund, që është ajo hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kurti. Mirë po nëse fillon me të bëvë vezvese,
Apet mas ja 3 minutave, apet mas 2 minutave. Edhe tash më thon gjithë bismillah, bismillah, bismillah. Çka kanë thonë ulemat, kjo ka lënë vezvese. Po çka i thu vetë thonë jo, kum bë bismillah, s'kam më nevojë më përsërit. Me qëllim që mos më të u bë, mos më të kalon vezvese. Mos më të kalon vezvese, sepse na kemi raste ku na vijnë pyetje të caktuara në të cilat vrejmë se njerëzit kanë vezvese në pastrim. Shembull thotë, sa herë dal pi banjes filloj me dyshuaj kum la kreta ju. Edhe kthehet edhe një herë me ravdas pe fillimit. Dal, më duket se kum la veshët, çu edhe një herë. Jo, i thush vetes i ajaj, kum la. Alhamdulillah kum la, s'kam çha me dyshu, edhe kështu rrin i qet. Edhe nëse ndodh që vërtet nuk i ke la, përderisa punon me ata që mos me i njek dyshimet, të cilat shkatrojnë. Kjo, do më thonë, me kalimin e kohës të bëhet stabilitet në qëndrimet tua, stabilitet në gjykimet tua, se ti po i din gjanat, a ke marrë, a s'ke marrë, a e ke plotësu, a nuk e ke plotësu abdesin. Çka përfitojmë nga ky hadith? E para, e përfitojmë rregullën e përgjithshëm të pejgamberit alayhi salatu wasalam se origjina e gjërave duhet të pasohet, e dyshimet duhet të hudhen poshtë. Na duhet me punu edhe me uqetsu edhe me e adhuru Allahun me gjërat që jemi të bindur, e ato dyshimet që na vijnë të rastit, ato i gjujmë poshtë edhe nuk i ndjekim. Ke marrë abdes e din sigurt, nuk fillon me dyshu, sepse ti e din sigurt që ki abdes. Kështu është edhe të çështjet e besimit të ndëruar vëllezër, nuk është vetëm të çështja e abdesit. Edhe të çështjet e besimit, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, vjen shejtani dhe thotë kush e krijoi këtë, kush atë, kush atë, kush atë, në fund thotë kush e krijoi Zotin. Pejgamberi alaihi salatu wasalam ka thënë bjerë shahadet, ktheu në origjinë. Origjina jote është shahadeti, është imani. Edhe largoj këto mendime, mos i ndjek këto mendime. Domethënë edhe kështu qetësohesh. Edhe kështu qetësohesh. Unë të garantoj me garanci të Allahut azza wa jall, edhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se njeri i cili nuk vrapon pas dyshimeve, njeri i cili nuk ju bën izmet dyshimeve, vallahi kanë më ju largu. Kurse njeri i cili ju bën izmet, njeri i cili astaghfirullah ndikohet nga dyshimet, ai ka më shkatru, dal nga dal. E vetëm ja gjë e mirë, edhe shërim, Islam është që dyshimeve me ju thonë stop. Kur të fillesh, masi me ju thonë stop edhe me kesh me thonë ha, unë s'jam të marrë me juve heq, sepse unë i kam regullat islam edhe jam i bindur në atë që e baj, edhe kështu me kalimin e kohës stabilizohet njeri. Dobija dytë, në moment e thjeshtë dyshimet, nuk e largojnë pastërtin, nuk e prishin abdesin, edhe nuk e prishin guslin, nuk e prishin as namazin. Gjithashtu këto dyshime në abdes nuk e prishin namazin, për duhet me vazhdu. Dhe më thonë, nëse ke fillu me dyshu, a kam abdes, as kam të plot. Namaz. Namazin i ki në regull, vazhda, se ki thjesht dyshime. Ki dyshime, a kam gusëll, as kam. Namazin i ki në regull, vazhdaje. Ki dyshime, a falen reqatën e para, vetëm vesht parin, a dhe dytin. Vazhda, ajo që shtash këthe është në origjinë, din sigurt parin që ke falë, vazhdo. Nëse je as anë as kënë kërkas pët anën me andja thash, këthau ta e numri ma i vogële dhe në funë banë se vesejde. Ama nëse je i sigurt, unë pe ditë dy që i kumë falë, po se më të ditë, a jam të ashtë në komë, në tretin, a jam të katërtin, dytin pe di kom najtë në të jatë. Në këtë rasë dhe më thonë, nuk ki atër këthesh, dhe më në je 50, a je të i treti, a i të i katërti, këthesh gjithmon të numri ma i vogël, thush, je, jam të i treti, ama në këtë rasë banë se vesejde. Në fund, sepse e konë, po thamë kështu 50-50, nëse mund të përmendim me përqindje. A nëse je i sigurt që, ja, unë jam në reqatën e parë, ajtë dyshim për elon, sa është dyshim për shetanit, edhe të anën 80%, 90%, 95%, mendja që veç tjesht karë si cytje shetanit, atër vazhdojnë në atë originën që e din edhe të anën mendja, edhe e lenë dyshimin asë ki nevoj me bo se vesejde. Pra nuk e prish as abdesin, as guslin, as namazin, këto dyshime. Edhe nëse lindin dyshimet, a kam abdes, as kam abdes, mos më dul diqka, mos ndjeva arom, e erë, më falni, erë, ose mos ndjeva zhurm, më dhonë,
nga gazrat mbrana namaz, namazi nuk prishet pse të kanë lindë këto dyshime. Namazi është në rregull dhe duhet me vazhdu me fal. S'ka lidhje pse të vin ato. Ndalohet me u largu prej namazit pa ndonjë sebeb të shëndosh edhe të sakt. Thjesht me dyshime pa kur far arsye nuk lejohet me u largu nga namazi. Thjesht pse kanë lindë domethënë çato dyshime që është i përmendë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam më lart, nuk lejohet me prish namazin. Namazin vetëm me prish me gjëra të sigurta. Në fakt e prishet vet. Nëse vërtet për shembull ka ndodhur diçka ke lëshuar ndonjë gaz të caktuar pa qëllim, se normal besimtari nuk mendoj që lëshon me qëllim një gjatë të tillë me lutje me namazin. Por i ndodh me lëshu ose si më thon me dal pa dëshirën e tij, edhe është i bindur që dulën gazrat. Në këtë rast vetë vetë ju është prish namazi, se o prish abdesin, me prishin abdesin, prishet edhe namazi. Ama thjesht pse ke fillu me dyshu, e vazhdon namazin pa kur far probleme. Po ashtu përfitojmë nga ky hadith se dalja e gazrave, qofshin ato me erë, qofshin pa erë me zhurmë, në momentin që besimtari bindet se kanë dalë, atër kjo është sebeb për me prish abdesin. Do më thonë nuk është vetëm kryerja nevojës madhe, sebeb me uprish abdesi, apo shkak me uprish abdesi, mirë po, gjithashtu është shkak edhe dalja e gazrave, edhe pse, në të kundër të në përshambull, nëzjerja e goksimit, goksimin nga goja që del, kjo nuk e prish abdesin, por dalja e gazrave, nga vendi ku del nevoja madhe, ajo, ato e prishin abdesin, gjithashtu nëse jemi në namaz, e prishin edhe namazin. Këto janë të nderuar vëllezër dhe motra disa nga dobit e këtij hadithi, duke ju rikujtuar se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë kujdesshëm me kujdesin maksimal të na shërojë neve nga smundjet e cila quhet vezvese, edhe cila është një prej shkaqeve thash më shkatruese për atë vendosmërinë e besimtarit ose besimtares në jetën e tij dhe në jetën e saj. Për këtë sebeb, nuk duhet me i shërby, me i nimu, me vazhdu me këto vezvese, por duhet me i ndërprej edhe me i mbështet Allahu Xhelaluhu, nga se ato shërohen edhe vetëm i shërim është që me ndjek udhëzimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thjesht mos më marr me to sa më shumë që mirësh, aq më keq e ke për vete dhe aq ma shumë i bën dëm vetvetes. Lus Allahun Xhelleshanu që na bëj prej atyre të cilët i mësojmë, i marrim, i praktikojmë udhëzimet e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Lus Allahun që të na bëj të sinqert në adhurimet tona, në fjalët, në veprat. Lus Zotin që të na i falë edhe mangësit, sepse Zoti na ka dhënë shumë e na nuk jemi duke ia dhënë hakun ashtu sa e kërkojnë dhe sa duhet. Por një gjë jemi të bindur se edhe atëherë kur gabojmë, nuk e bëjmë për të sfidu Allahun, për thjesht është cytje dhe mashtrimi shejtanit, është dobësi e jona, është mangësi e jona, por rahmeti dhe mshira Allahut Gjellëshenuhu është ma madhe se sa të gjitha gabimet e njerëzve të tokës, nga se Allahum me mshiren e ti ka kaplu gjdo gjë që ka mes qejve dhe tokës, edhe mshira ati është ma madhe se gjdo krijes tjetër. Allahu na falë dhe na udhëzoft, Zoti ju nderoft kudo që jeni. Allahu ju ruajt juve dhe familjet tuaja, Zoti ju forcoft në rrugën e tij dhe ju bëft të denj për të qenë me emrin, për të pasur emrin besimtar të devotshëm dhe për të kalu ditën e kiametit urën e siratit me lehtësi. Allahu i falë dhe prindrit tan, Allahu i mëshiroft të vdekurit tan dhe ju udhëzoft edhe i forcoft të gjallët tan. Ju përshëndes dhe ju lënë mëshirën e Allahut të lartësuar, duke ju thën paqja dhe mëshira e Zotit qoftë me ju. Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuhu.